Dita e minimit në zonën javorit të Suarekës fillon herët. Pas janë hapur vrimat, ato mbushën me eksploziv. Gjithçka mbikëqyret nga inspektorët e Komisionit të Pavarur për Minera dhe Minerale. Çdo gjë pas këtij shpërthimi, sipas kryeinspektorit të minierave Fatmir Gërguri, ka një plan. Ai hartohet nga inspektori i lartë i minierave dhe eksplozivëve. Më pas shkon në duart e Ministrisë së Punëve të Brendshme e prej aty tek fori. Kushtrim Balaj nga kompania Graniti tregon se procedurat janë gjithmonë të njëjta dhe duhet të ndiqen. Duhet më lajmëru policia dhe aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës, duhet më bllokoj rrugët. Të gjitha që kalojnë deri në 30 metra perimetër me vendin e shpimit. Ai shton se nga një shpërthim i tillë del material i mjaftueshëm dhe me kosto shumë më të vëlitshme se sa më parë. Kena marrë guri për shkak për para pe Macedonias, pezë hund do më tash. I kena bërë ekspertizat, ka dalë që guri është shumë i mirë. Kurse nga të dhënat që ka siguruar ndërtimi.info, vetëm vitin e kaluar janë bërë 887 kërkesa për minim, ndërsa 58 kërkesa për transfer të eksplozivit. 729 është numri i lejeve të lëshuara për miniera sipërfaqësore, 56 për ato nën toksore dhe 5 leje të anuluara për miniera sipërfaqësore. Eksplozivi më i përdorur del të jetë ANFO, që është shpenzuar në sasinë 3.386 kg, teksa eksplozivet Ammonite, MX e Magnum janë shpenzuar shumë më pak. Nga shpërthimet e ekzekutuara vitin e kaluar, janë mbi 6 milion metër kub mas nga guri gërqeror që është përfituar. E këtë vit, deri në fund të muarit maj, janë lëshuar 275 leje për miniera sipërfaqësore, 49 kërkesa janë anulluar, 25 kërkesa për transfer të eksplozivit janë lëshuar, e 2 transfere janë anulluar për eksploziv.